Binimi banor të lagjes Emin Matraxhiu në Elbasan, prej shumë vitesh për të shkuar drejt qendrës së qytetit, kalonin në këtë ur. Policia e Elbasanit ka kërkuar ndërhyrje në autoritetit rrugor për të bllokuar këtë kalim pasi ka vlerësuar se është burim aksidentesh. Për këtë arsye banorët kanë protestuar. Ata nuk pajtohen me këtë vendim dhe bllokuan për 30 minuta aksin Elbasan-Librazhd. Mi dalë protestu këtu për rrugën që na është bloku. Rruga është i 100 vjeçare, nuk është e sotshmja. Edhe ne jemi banorët, unë 10 metra kam shpintu nga ura. Pse të dubiu nga Makelani, nga Kras, Talat edhe dalë në qendër, kur unë e kam rrugën këtu. Ne nuk na ka sjaru njëri fare për këtë punë. Ne lindë rritu. Duhet nga fatë. I me debis në 2 km rrugë lartë, që të bizë dalë shtu i mërë. Ku mëna 5-4 vjetë, nuk më ngrinë rruga. Nuk mendoni se bëhet për sigurinë tuaj? Po që sigurinë? Bani mi me kalim. Se pa mi kalim. Ku mblokën rrugë shumë? E blokën dhe atje lartë dhe në linë e tunë kjasë dhe në sjellë në ushqime me helikopterin e dhe. Të mos dalim jashtë fare. Armand Muça, shefi rendit, ju dhe këtë sqarim. Ju du të drejtoni institucionalisht, të keni kërkesa dhe jo të blokoni rrugën në këtë lloj mënyre. Ju lutem shumë, duhet të lironi rrugën dhe duhet ne skemi rrugë tjetër kalimi. Ju lutem sepse nuk mund të bllokosh sepse do procedoheni penalisht nëse bllokoni rrugën për të kaluar qytetarët e tjerë. Nuk është bllokim rrugë kjo. Janë marrë masa për të siguruar jetën e qytetarëve që hyjnë dalin. Nuk është rrezikshme, por kjo rrugë është 100 vjeçare. Ka një rrugë. Atëherë juve institucionalisht do paraqisni një kërkesë, një ankesë për këtë veprim dhe do riparohet. Dhe në fakt kjo qytetare po në një farë mënyrë se ka rrezikuar jetën me një fëmijë në karrocë. Kalamani ka mos kaloj kemi ata, ndeshë brava kalamani ndje. Edhe të bëj rrugën komsore i, pastaj të kalojmë ne. E ja unë apja gjerë disa vjeqe, ula dje të dështë e vanoqë, këtë ula këtë për mëzë. Më pas u ndërry që rruga të liroj dhe qarkullimi u normalizua. Policia ka sqaruar se banorët duhet të qarkullojnë nga rruga Ileas Kosova, më tej duhet të vijojnë në rrugën Amul Krasta, e cila ka dalje në Unazën Elbasanit.